Kemi kaluar tek pjesa intervistës gjatë këtij edicioni informative dhe do të flasim sot një ditë pas publikimit progres raportit nga ana e Komisionit Evropian për Shqipërinë me më shumë qetësi dhe ftohtësi në një analizë të gjetjeve kryesore të këtij dokumenti të rëndësishëm për Shqipërinë dhe për vendet e tjera të rajonit të Ballkanit Perëndimor. Kam të ftuar sot në studion e lajmeve zotin Vladimir Thano, ekspert për çështjet e integrimit. Përshëndetje dhe mirë se vjen. Dashur Peçi, faleminderit për ftesën. Është e një rëndësie të veçantë gjithmonë kur del progres raporti vjetor i Komisionit Evropian mbi strategjinë e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Në këndvështrimin tënd që e ndjek nga afër këtë proces dhe procese të tjera që kanë të bëjnë me integrimin, cilat janë gjetjet kryesore dhe rrisit, le ta quajmë apo të reja, sepse dokumenti publikohet çdo vit, por sigurisht çdo vit ka edhe të reja. Absolutisht, është një fakt i njohur që progres raporti gjithmonë nxjerr fakte dhe argumenta mbi ecurinë e punës së përgjithshme të agjendës kryesore të Shqipërisë dhe ardhmërisë së saj brenda Bashkimit Evropian. Na duhet të parathemi se pas zgjedhjeve të Parlamentit Evropian të vitit të kaluar dhe me ardhjen në krye të presidentit të ri të Komisionit Evropian Jean-Claude Juncker, por edhe me stafin e ri të komisionerëve, duket se do të ketë pak ndryshim në strategjinë se si ata do ta shohin dhe do ta përcjellin pikërisht politikat e zgjerimit të Bashkimit Evropian. Por duke mbetur tek akti i fundit i komisionerit Fylle që ishte pikërisht progres raporti për vendet e Ballkanit, një përmbledhje e 5 viteve të fundit, edhe 5 viteve. PowerPoint madje. Po, është e vërtetë dhe ka qenë, le të themi, realisht për ata që mund ta kenë takuar ose për ata që kanë punuar me të, është prehur një sukses në fushën e zgjerimit të Bashkimit Evropian nën kompetencat e detyrës së komisionerit për zgjerim. Ajo që doja të theksoja është fakti se edhe pas zgjedhjeve të Parlamentit Evropian ku pati një rritje të euroskepticizmit, duhet të them fakti se posti i komisionerit për zgjerim dhe për çështjet e fqinjësisë mirë mbeti një post i cili i është dhënë një austriaku. Kjo kaloi fqinjësia e mirë përpara zgjerimit edhe u tha që në 5 vjet nuk ka më zgjerim. Faktikisht duhet të thënë që ne duhet jemi shumë të drejtë për drejtë, pasi Komisioni Evropian për sa kohë e ka postin e funksionit të komisionerit për zgjerim dhe nën të janë drejtoritë e zgjerimit dhe shumë ekspertë dhe specialistë që punojmë, duhet të themi që Bashkimi Evropian e ka në fokus zgjerimin dhe nuk është i dorës së dytë. Të paktën në linja diplomatike shprehet në këtë filozofi. Ajo që duhet të thënë është se për herë të parë ne të shohim një strategji të zgjerimit të vitit 2014-2020. Pra flitet në një plan më afatmesëm për politikën e zgjerimit dhe e gjithë politika e gjithë struktura kapilare e progres raportit i ndarë në më shumë se 32 kapituj të cilat prekin të gjitha sfera, duke filluar nga sferat e politikës, tek sfera e ekonomisë, e buqësisë, pra të gjitha ato që e krijojnë ato që quhet kriteret e Kopenhagenit. Paruar sistemin e drejtësisë, paruar sistemin e drejtësisë gjithçka. Pra doja të thoja që është progres raporti është një shërbes kapilare të gjithë sistemit se si ka funksionuar qeverisja në Republikën e Shqipërisë nga shtatori i vitit të kaluar deri në nga tetori i vitit të kaluar deri në shtator të këtij viti. Duhet të thënë se duhet të thënë se Komisioni Evropian i ka vënë edhe një herë theksin, e para ne nuk do të hapim ende negociatat e kapitullit 23 dhe 24, pra çeljen e hapjes zyrtare të negociatave midis Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, pas marrjes së statusit të vendit kandidat në qershor të këtij viti. Ajo që duhet të thënë është se ka dy gjëra që janë me të vërtet pikante. Në qershor ne marrim statusin e vendit kandidat, në korrik opozita bojkoton Parlamentin e Republikës së Shqipërisë. Pra duhet të thënë se dukshëm brenda një viti të qeverisjes ka pasur një dakordsi për sa i përket reformave midis pozitës dhe opozitës, duke pasur parasysh edhe humnerat e vogla që kanë pasur midis njëra tjetrës, por natyrisht edhe projekt rezoluta e propozuar nga Partia Demokratike për çështjen e integrimit në Bashkimin Evropian, e cila kaloi në parlament përpara disa muajsh, duhet të thënë se ka pasur një bashkëpunim. Më tej kemi edhe bojkotin e opozitës. Tjetër gjë që Komisioni Evropian pra dhe progres raporti i këtij viti i ka dhënë theksin, është ajo që ju parathat, me shumë të drejtë, është reforma e thellë në sistemin e drejtësisë. Për herë të parë ne ndoshta kemi një panoramë më të qartë për sa i përket se si ata e kuptojnë reformën e thellë të drejtësisë. Në këtë progres raport bëhet fjalë se reforma e thellë në drejtësi duhet të përfshijë të gjithë stakeholder, të gjithë aktorët, të cilët janë të angazhuar
në mënyrë ligjore dhe nga institucionet publike, të cilët janë të angazhuar për të marrë pjesë në këtë reform. Pra, duhet një reform gjithëpërfshirëse. Në fakt e thënë në parametra shqiptar është pak e vështirë, sepse duhet kemi parasysh territorin tete konfliktual ndonjëherë të politikës shqiptare, e cila nuk gjen. Edhe që vjen bojkoti nga ana e opozitës që nuk po merr pjesë komisione parlamentare, në anën tjetër bojkoti është të japim hapësirat e veta për opozitën. Është qartë. Faktikisht bojkoti është një term politik i përdorimit politik në sensin që kur të gjitha bisedat dhe konsensusi nuk mund të ekzistojnë, atëherë ka një bojkot. Kam idenë se bojkoti i shkon shumë për shtatë si një kriter i ri politik vendeve të rajonit tonë, siç është Maqedonia dhe Shqipëria në rastin konkret, por duhet kemi parasysh edhe problematikën që po kalon parlamenti aktual kosovar, meqenëse është dhe seanca inauguruese dhe nuk po gjehet ende, nuk po kalohet pra në këtë lloj gepi që palët kanë krijuar. Edhe duhet të thënë se sërish reforma e thellë në drejtësi është një ndër pikat kulmore të progres raportit të këtij viti. Absolutisht, ata mbështesin thellë pikërisht edhe sugjerimet e Komisionit të Venecias, të cilat duhen marrë për bazë dhe të kërkohet një implementim më i shpejtë. Faktikisht në reforma në drejtësi është shumë e ngadalt, duket se ka filluar me tryeza politike, por në fakt është një çështje edhe e ekspertizës, kështu që mendoj se politika duhet të gjej mundësit reale dhe të ofroj ekspertët më të mirë për të marrë pjesë në atë që quhet reforma e drejtësisë. Në luftën kundrejt korupcionit ka dukshëm, si të thuash, ka përparime, Shqipëria ka bërë përparime në luftën kundrejt korupcionit, por gjithashtu edhe si që shprehur në media, kërkohen hapa konkret, por nga ana tjetër reforma në drejtësi duhet të implementohet më patjetër pasi ajo sjell si pasoj edhe çuarin përpara drejtësisë së personazheve të cilët akuzohen që janë oficio ose ex oficio që akuzohen për në këtë rast jo vetëm pjesën e çuarjes përpara drejtësisë apo kanë dënimin penale, por dënimet sepse pra, aty ishte pjesa që nënvizohen në mënyrë vërtet është të përvitshme tashmë duhet një track record, pra duhen dhëna për zyrtarët lart që dënohen, këtu nuk dënohet askush. Kjo është shumë e vërtetë që ju parathoni, pasi me të vërtetë drejtësia nuk është vetëm të shkosh përpara gjykatës dhe të formohen të gjitha ato kondita për aktin e diskutimit dhe ballafaqimit të ides midis prokurorisë dhe palës mbrojtëse, por në fund janë konkluzionet dhe vendimet e gjykatave të cilat duket që janë ende të cunguara dhe shpeshherë bëhen objekti i situatave të pakëndshme në realitetin shqiptar. Duhet të thënë gjithashtu, ne mund të prekim gjithashtu edhe luftën kundër krimit të organizuar me operacionin e fundit policisë shtetit në Lazarat, por edhe në zonat e tjera. Duket që progres raporti i jep një merit qeverisë aktuale shqiptare përsa i përket luftës kundër pra krimit të organizuar, por gjithashtu vihet theksi se duhet sekuestrimi të ardhurave nga paratë e pista mbetet ende një shqetësim, pasi me të vërtetë ne kemi personazhet malavitës të cilët mund të vijen përballë drejtësisë, por nga ana tjetër nuk shohim ato që quhet investimi që ata kanë bërë, pra paratë e pista ose prona të cilat janë prona të cilat vijnë nga kjo veprimtari kriminale. Pra në këtë aspekt progres raporti duket se fshikullon qeverinë shqiptare dhe i kërkon të bëhet më shumë punë në këtë nivel. Ka një vlerësim për avokatin e popullit edhe për shqetësimet që avokati i popullit ka përcjell, por edhe ka analizuar përgjatë punës së tij. Ka vlerësime për një sër institucionesh të varura. Ka vlerësime, transparenca gjithashtu e qeverisjes dhe departamentit të administratës publike, edhe ajo ka përmirësime të dukshme në favor. Gjithashtu edhe parlamenti shqiptar theksohet fakti, në qoftë se dëshiron mund të merrim bojkotin, por theksohet fakti se është bërë më transparent dhe më i aksesueshëm. Qartë, jo do merremi patjetër me bojkotin, sepse edhe në një vëzhgim të bërë dje nga Departamenti i Lajmeve këtu në Radio Televizion Euronews News për progres raportet që nga 2002-shi edhe deri në 2014-ën duket se gjëja që i bashkon më shumë këto progres raporte është apeli për stabilitet edhe për dialog politik. Pra po të citoj pjesë nga progres raporti vitit 2002, Shqipëria është ende një demokraci e re dhe e paqëndrueshme, duhet të zhvillohet një kulturë demokratike konsensuale.
Duket sikur prap në 2014-ën, pra pas 12 vjetësh, është I njëjti apel kulturë demokratike konsensuale. Edhe njëherë Progres raporti e fshikullon këtë çështë dhe stabiliteti politik si një ndër kriteret e domosdoshëm për fillimin dhe hapjen e negociatave, por duke pasur parasysh se kriteri I stabilitetit politik është një ndër kriteret serioze të kriteret të vendosura të deklaratës së Kopenhagenit, ne duhet të themi se raporti me të drejtë shprehet se nuk ka një situatë stabile politike të qëndrueshme e cila sjell zhvillime. Pra, ne jemi dhe vazhdojmë të mbetemi edhe sikur ju e cituat në rrugë të cilat nuk na çojnë askund, por na mbajnë në një nivel të quajtur status quo-je të një problematike dhe të një ngërçi që vjen nga një stabilitet politik I pagjendur. Më duhet të them edhe si një aktor I shoqërisë civile se vetë shoqëria shqiptare është shoqëri e cila I eksporton problemet, nuk është një shoqëri e cila I elaboron problemet. Që do të thotë Ne nuk gjejmë gjuhën e përbashkët në tryezat tona, por e gjejmë gjuhën e përbashkët duke eksportuar problemin ton drejt Unionit Evropian, por ne duhet të kemi parasysh se Unioni Evropian është shumë I madh dhe ka shumë problematika për të zgjidhur, kështu që mendoj se kompromisi dhe zhvillimi të dyert dhe bëhet. Po, unë e para them edhe një herë është një dukuri shqiptare, më vjen keq për të dalë në këtë konkluzion, por eksportimi I madh I problemeve drejt Bashkimit Evropian ne na dëmton, pasi kjo tregon se ne nuk kemi aftësi zhvilluese të një dialogu politik normal. Dhe është në të drejtën e kryetarëve të partive, por edhe të deputetëve të grupeve parlamentare, por edhe të politologëve që rrinë pranë selive të partive kryesore në Shqipëri që të zhvillojnë më shumë kulturën demokratike të tryezave të përbashkëta. Por edhe të një fryme më tolerante, duhet të thënë, pasi... Pra, për çështjet e familjes mos të nxjerrin jashtë shtëpisë. Unë mendoj se neve, unë mendoj se ne, po, kjo është e vërtet, këtë doja të thoja, unë mendoj se ne nuk duhet të kalojmë fazën e të qarit dhe të eksportimit të çdo gjëje që ndodh brenda familjes tonë. Natyrisht shoqëria shqiptare ka probleme dhe Progres raporti identifikon ato në mënyrë kapilare, por nga ana tjetër më duhet të shtroj me shumë të drejtë se vetë faktori politik shqiptar, por edhe shtresat e shoqërisë shqiptare, të cilat se politika nuk bëhet vetëm nga politikanët, por bëhet nga dita shtresat dhe faktorët e atyre që ngjizin politika, duhet të gjejnë dhe të kontribojnë në një situatë më stabile në të gjitha tryezat dhe në iniciativat vendimarrëse që marrin. Që do të thotë, unë nuk mendoj se emri një gjyqtari duhet ta di të gjithë europarlamentarët që merren me çështjen e Shqipërisë, le të themi. Ajo që doja të thoja është se më vjen keq që shumë emra dhe shumë raste përmenden në kancelaritë diplomacisë të ndryshme, ndërkohë që ne mund kemi së shoqëri, mund problemet e akumuluara mund të zgjidhim brenda nesh. Dhe kjo është shumë e rëndësishme, sepse Bashkimi Evropian është një familje shumë e madhe, e cila ka rregullat e saj. Dhe qarjet e mëdhaja ne nuk do të na sjellin asnjëherë pasojë. Qarjet e mëdhaja të sjellin këto raporte që apelohet gjithnjë për konsensus politik, të sjellin gjithashtu faktin që Shqipëria nuk është më ndër vendet e para, nëse do ta quajmë kështu, në atë garë me pengesa drejt antarësimit të Bashkimit Evropian, edhe në bazë të vlerësimeve të djeshme, Malizia është I pari në radhë, pastaj vjen Serbia, pastaj Maqedonia, edhe pse ka problemin e ndërgjithshëm që ka krijuar me Greqinë dhe vetëm në vend të katërt të Shqipërisë. Edhe kjo është për të ardhur keq. Në fakt edhe në arenën rajonale Shqipëria, të themi të drejtën, nuk ka asnjë problem me fqinjët e saj, siç mund Maqedonia ka me Greqinë ose Bosnjë-Hercegovina ka me të drejtat e njerëzit dhe minoritetet brenda territorit të saj dhe problemet politike. Pra Shqipëria në rajon, por edhe në axhendën e diplomacive ndërkombëtare nuk paraqet probleme kruciale për sa I përket stabilitetit politik në nivel rajonal. Pra, nuk është një vend problematik. Por nga ana tjetër, unë e po e rithem që Shqipëria ka problemin e eksportimit të problemeve të saj të brendshme, pa gjetur dhe pa u ballafaquar më së pari me veten e saj. Sepse në fakt, pasqyra më e mirë që unë përdor është pasqyra që vë përpara vetes time. Kështu që e thënë ndryshe, ne duhet të shikojmë problemet vetë dhe duhet të zgjidhim përpara pasqyrës tonë. Pasqyra e Bashkimit Evropian është një pasqyrë e cila të zhvillon dhe të jep konsulta atëre kur ti kërkon, ashtu sikur se edhe Progres raporti e ka parathënë që kërkohen specialistë nga Komisioni I Venecias përsa I përket ndërhyrjes së sistemit të drejtësisë, më duhet të thënë edhe me diplomatët që janë të atashuar në Shqipëri, të cilët shpeshherë ndihen të mikluar nga atmosfera politike, sepse kanë frikrat e tyre mbasi përdoren politikisht,
Dhe kjo është të thënë, kjo është të thënë në thonjza në tryezat e tyre të zakonshme, pra të shkohet drejt asaj që edhe politikanët e akredituar në Shqipëri të kenë frikë sepse nëse thon diçka një palë merr dhe e kalon në emër të saj, unë nuk mendoj se Bashkimi Evropian dhe shtetet demokratike funksionojnë me ambasadorët. Funksionojnë në bazë të parimeve dhe kritereve të cilat ti i përmbush në mënyrë reale. Pra ne nuk duhet të konsumojmë politika kafesh, por duhet të transformojmë vendin. Dhe Progress raporti e thekson. Gjithashtu duhet të thënë se prej 2014 deri në 2020 do të jepet një grant shumë i madh për sa i përket Shqipërisë, për sa i përket transformimit të fushave të cilat janë duhet të jenë të prekshme dhe Bashkimi Evropian edhe ekonomikisht e ndihmon vendin tonë që prej dhe do vazhdoj të japi nëpërmjet projekteve. Të falenderoj, nuk kemi më kohë në dispozicion. Shumë faleminderit. Gjëra në fakt për të diskutuar. Absolutisht. Absolutisht, faleminderit për këtë bisedë. Isha me